Të dëruar shikues, mirë se erdhët në emisionin Biznesi për të kuptuar. Sot jemi në kompaninë Elen për të folë me Lulzim Sylën rreth idesë e biznesit, qëndrueshmërisë e biznesit dhe disa detajet cilat janë shumë rëndësi për ju. Hyrë mirë se erdhët në emisionin tonë. Faleminderit, mirë se gjej, mirë se keni ardhur në kompaninë tonë. Më lejoni të rregoj pak për Elenin, prej themelimit deri te ideja e biznesit e tjera e tjera. Si shumë familje tjera që gjatë kohës viteve të 90-ta kanë qenë vështirësi financiare, të shohë nga përjashtimi, nga puna, apo nga nevoja për të bërë diçka më të mirë për familjen. Njërë ka qenë edhe fati i kompanisë tonë, apo i familjes tonë që babi bashkë me vllahun edhe me agjen kanë fillu aktivitetin për themelim një kompanije të vogël fillimisht, që është quajt me një emër tjetër si Doni, dhe si shumë kompani tjera të vogla kemi fillu me tregtimin e materiale elektrike. Dhe më thonë, këtë vit bëhen 30 vite nga themelimi i kompanisë. Është fillu në vitin 1992, me një kohë, me një krizë, me mjetë financiare shumë të vogla, po vullneti i madh për të bërë diçka, për të mbajtë familjen, ka bërë që sot e asaj dite jemi aktiv, jemi gjenerata e dytë, tash jemi tre partner menaxhues, tre vëllezër, unë, Avni Sylla dhe Afrim Sylla. Kemë fillu aktivitetin, si që thashtë, si kompani, ku ne kemë qenë të vegjel, po vëlletin malë për të levizë për para ka bëhë që sot jemi një ndër kompanit ma të vjetra në tregun e Kosovës dhe jemë specializumë në pjesën e instalimeve elektrike, sistemeve solare, eficiencës të energjisë. Si kompani, si shumë, si gjitha familje dhe apo kompanit private, gjatë kohës luftës jemi nda me dame të mbaja, po prap vullneti i madhë ka bëhë që në pas luftët fillojmë aktivitetin, prap jemi marrë me shqitjen e materiale elektrike, pas te kemi avancu në pjesën e instalive elektrike, ndërsa 10 vitet e fundit, si rezultat të tendencave, ndryshimeve teknologjike, po edhe nevojës për gjithë alternativa për të diversifiku kompaninë, kemë kalu edhe në pjesën e energjisë alternative, në pjesën e energjisë të përtejshme, konkretisht në e kemë ndërsu që energjia solare të tjetë e ardhja e zhvillimit të energjisë dhe kemë fillu pothuajse gati para 10 viteve dhe sot numrojmë mbi 400 projekte të realizuara nga kilovat deri në megavat. Kjo është në pikat shkurta, se përket asaj një 30 vitshit në pjesën e kompanisë tonë. Sot kemi një staff mbi 40 veta që punojnë në bazë auditore, inxhinier, menaxher, staff teknik në teren, ku implementojnë projekte edhe të natyrës objekteve civile në instalime elektrike, implementojnë projekte për shtëpi dhe biznese në fushën e energjisë solare, dhe mundohemi që se cilit klient me i sugjeru për atë sa ka mundësi që të implementojnë masat eficiencës të energjisë. Si është gjendja në tregu, si është interesimi i tregut për të implementu këto praktika apo këto alternativa të energjisë, ripër treshma apo energjisë alternative? Në fillim, kur kem fillu aktivitetin e ri me fushën energjisë solare, ka qenë e vështirë se perceptimit e masat e klientet ka qenë diçka si risi, diçka jo shumë e njoftuar në ato se çka ofron energjia solare, çka mund bëhet me eficiencën e energjisë, po ne si kompani mburëm në ato se përveç që kemë qenë pionerë të fillimit të aktiviteteve në Kosovë në fushën energjisë solare, kemë ndiku edhe kemë ndihmu që komunitetit njoftohet me gjitha mekanizmat e mund shumë se e përket informacioneve dhe në aspektin e medjave, edhe në kur është bo fjallë për përpilim të strategjive apo të legislacionit në aspektin e shtetërorë, ndihmojmë në përgaditje në këtyne dokumentacioneve nga praktikat e vendeve europiane, me qëllim që qytetarit jetë sa informum, sa më shumë informum klienti ju në ndohet sa më iknaqen, për shkak se në fillim kanë qenë shnirë bindet edhe qeveria që për shkak të kjek doganën për panele solare, që kemë arrit pas shumë, një mundi shumë të malë. Pastaj, 3-4 vitet e fundit kemë arrit që për mes operatorit shpëndarës të energjis të mundësojmë që energjia elektrike, përkatësisht energjia elektrike që prodohet nga sistemet solare,
si te pritë gjuhët në rjetë dhe të pranohet si kompenzim, që ka qenë një sfidë në veti, dhe sot po flasëm për një interesim shumë më të madhë të bizneseve, të klientëve, të familjeve, që jënë një interesum të fillimisht të kursejnë energjinë në tiket, për mes vedosis të paneleve solare, apo masave të eficiencës, dhe njënë një tjetër në anë, si rezultati pandemisë që e kishin, po dhe luftës, është rritë endë më tepër për interesimi, shkaku i krizës që e patëm energjetike, po dhe një numër i mamë të klientëve, që apo na vjen mirë tash është që po synojnë edhe të mbrojnë ambientin përmes implementimit të masave të eficiencës energjisë apo implementimit të sistemeve solare. Për shkak se kompania jonë ofron një sistem për humbjen e energjisë, të mund që njihen si bateri ose energy storage, me idenë që në raste të caktuara kur klienti ka nevojë për furnizim të shtëpisë apo të biznesit apo të industrisë apo të villave, të restoraneve në përmbajtje të funksionimit të biznesit në raste pikave kritike, ne ofrojmë edhe zgjidhjen për rrugën e energjisë në rastet të problemeve me ndërprerjen e energjisë elektrike. Do të thotë ka bindësim edhe prej kompanive, po edhe prej qytetarëve për benefitet e implementimit të energjisë alternative dhe rrugës ambientit. Po, kjo fakt na gëzon shumë, për shkak se është rritë vedia. Në këtë aspekt kanë ndihmuar edhe shumë organizata të tjera ndërkombëtare dhe donatorë që të rrisin vendisimin duke promovu animacione, duke promovu video prezentime, duke marrë intervista të tilla shumë aktorë të ndryshëm nga institucionet vendore, komunale edhe biznese që të promovojnë sa më tepër tek klienti i fundit ose tek konsumatori i fundit alternativat që ekzistojnë tregu për kursin të energjisë. Shto këtu edhe pjesën e krizës që patëm energjetike vitin e kaluar, e që ka rrezik tjetër edhe këtë vit, klientët janë vendosur jashtëzakonisht shumë edhe mekanizmat që janë krijuar kohët e fundit nga ana e institucioneve, siç është fondi për garancione, ka lehtësu një mas të madhe që përmes mbulimit të një pjesë të riskut përmes bankave komerciale, ka bërë që një klient sot mund të instaloj sisteme solare edhe pa pas nevoj të blokoj një hipotekë caktume ose të pronën e ti, përshkak se fondi garancisë e mbulon atë pjesën e riskut dhe klienti pe ka shumë atë lehtë sesa krejtë që i kërkohet nga ona e bankës, i kërkohet vetëm sistemi solar gjatë shlyurjes kredisë. Dhe një pjesë e bankave që kanë ndihmuar në këtë aspekt është që edhe ato si pjesë e vizionit, saj si pjesë e misionit kanë bërë që projektet natyrës me energji solare, me eficiencë energjisë apo me izolime të trajtojnë me prioritet dhe me kushte më të mira preferenciale. Gastroenterologu Visar Zekaj tashmë edhe në Prishtinë. Shërbime specialistike, internistike dhe gastroenterologike. Ultra-Z. Endoskopi. Gastroskopi. Kolonoskopi. Dhe shërbime fizioterapeutike me aparaturën më moderna. Të gjitha këto i gjeni në Jora Med në Prishtinë. Përfshi këto benefitet që i përmendet, si do të mund t'i përshkruani apo t'i njoftoni ato bizneset cilat fillojnë në vetëm po supozojmë një objektit të ri të punës, cilat janë në pikat shkurta ato benefitet e planifikimit në përdorimin e energjisë solare dhe gjithashtu ruajtjes së energjisë. Të s'kam pikat shkurta si informat që ta kem parasysh benefitet e kësaj.
Shumë pyetje e mirë. Sa për këtë kësaj, ne klientëve ju sugjerojmë që nëse është në fillim të ndërtimit të një objekti, qoftë shtëpi, banim privat apo komercial apo industri, me kohë planifikoj mundësi për implementim sistemit solar dhe të masave të eficiencës. Masat e eficiencës mund bënë përmes shumë metodave, duke fillu nga izolimet adekuate të objektit, duke fillu nga parashikimi me kohë i pompave termike, mundësis për vendosjen të sistemeve gjeotermale, që jo do mëzdoshmërisht i realizon kompania jo, por ne i sugjerojmë pa pagesë klientët tonë që ka alternativa tjera, edhe pse ne imë se rizun pjesën e energji solare, të eficiencës të energjis, ose të BMS-it, kontrolit të ndryqimit dhe të pajisjeve tjera në shtëpi, ne prapë i sugjerojmë edhe me alternativa tjera që ekzistojnë treg, në qëllim që klientit tjetë sa ma i knaqen me zgjidhjen që ofron tregu. Hapi dytë që e bëjmë është, nëse objekti është ekzistues, atëherë ne bëjmë analizën, bëjmë matjet, pa pagesë, për klientin tonë potencial i cili mund të sheh përmes një plan programi, përmes një projekti të detalizum, cilat janë masat që mund të kursej ajë përmes shrytëzimit kulmit, ose eventualisht përmes shrytëzimit hapsirës në tokë që e ka në katër të borrit caj, ose ti. Bi bazat kësaj, pastaj ne rekomandojmë, mund të shkoja i vetë, mund të rekomandojmë edhe ne tek banka, tek disa banka ti ndryshme që i kemë partner, për pa mundësin e financimit projektit. Zakonisht kërkohet që projektet e natyrës të energjisë solare janë ndahen në dy grupe. Kemë projekte kur klienti ka konsum të madhë energjisë dhe punon 7 ditë në javë. Ai mund mos tjetë edhe i fare i lidhur me ketë, në këtë rast me shpërndarsin energjisë, si që kemë projekte ndryshme që jenë realizuar në teritorin e Kosovës, apo janë projekte, apo mund të jenë projekte të natyrës ku lidhet në rrjet dhe të pritjen e energjisë mund të agjojë në rrjet dhe të kompenzohet për muajin paraprak, që i bie se mos të ketë asnjë humbje sa i përket prodhimit të energjisë. Sistemi është i dizajnuar asaj që me prioritet jep energjinë që prodhohet nga sistemi solar, ndërsa në rastet kur ka mungesë të energjisë nga sistemi solar e merr nga rrjeti. Dhe ky kompenzim për klientin nuk vrejet fare. Do të thonë është një teknologji shumë e avancuar. Ajo që ka kemë bo si hap drejt zhvillimit kompanis kote e funit është se tri vitet e funit jemë shtëri edhe operojnë dhe në tregun e Shqipëris edhe në tregun e Maqedonis dhe në të tri tregjet jemi prit shumë mirë në ato se që ka ofrojnë edhe cilat janë alternativa tona për kursin të energjisë elektrike. Në aspektin e statistikave, keni ndonjë statistikë që shikuesit mund të përdoren apo klientët e biznese mund të përdoren në aspektin e benefiteve të implementimit të kësaj infrastrukture apo teknologji? Sa do të kurseni në rrimë, sa është ajo kursimi krahas kostës fillestare të investimit? Që se flasëm për klientët që janë familjarë, do të jemi shumë të sinqertë me gjithë ata që na shikojnë që për momentin ne që ka kemi kërku me qëllim që çmimi apo oferta apo propozimi teknik të jetë sa më i favorshëm për qytetarët e zakonshëm që dojmë të instalojnë në shtëpitë e tyre, çmimi për momentin për shkak të kostos të çmimit të 1 kWh që e paguajmë sot në tregun e Kosovës, kthimi investimeve del pak më i lartë. Beneficioni është shumë i madh. Po kthimi është pak më i lartë se sa tek bizneset. Pja u shëroj pse? Për shkak të çmimit që sot familjet e paguajnë me kosto më të lirë se sa regjioni, kthimi investimeve del pak më i lartë. Po ku është beneficioni? Beneficioni i kësaj është se panelet solare jetë gjatësinë kanë 30 vite. Garancionet që ne ofrojmë janë 12 vite. Invertorë gjithashtu janë me kualitet shumë të lartë me garancion deri në 7 vite. Përveç asaj, mirëmbajtje ka nevojë shumë pak. Mundësia për kursin të energjisë fillon nga 30% e deri në 90%, që i bie se nëse një familje ka hapësirë të kulmit të madhe, ajo hapësirë e kulmit mund të shfrytëzohet maksimalisht me dizajnin prej anës tonë, me qëllim që
faktura energjisë elektrike dypije drastikisht dhe cilë është beneficionit e dhe. Si rezultati rritjes të energjisë elektrike tash së fundi që ka ndodhë, sepse përdu me qenë shumë korrekt në aspektin kohor, është rrit atraksioni për të pas sistem solar, përshkak se është rrit çmimi energjisë pak, kur flasim për familje cilat konsumojnë mbi 800 kW. Ato që konsumojnë mbi 800 kW zakonisht në shtëpi më të madhe, edhe kanë kujme edhe hapësirë më të madhe që mund shfrytëzohet për kursim të energjisë që një pjesë e madhe e tyre mund ta ulin në 800 kW konsumin dhe përmes sistemit solar janë dy beneficione pastaj. Ke ul konsumin e energjisë elektrike mos të madhe, përveç asaj kem rri në kategorinë e bizneseve që janë të familjeve më fal që janë në konsum deri 800 kW kur paguajnë prapë çmimin e vjetë të energjisë elektrike. Kjo është beneficion i dyanshëm që ato familje që duhet të investojnë, ideja është që këthimi investimin me den atraktiv. Ajo që ne kemë kërku shtesë prej anës qeverisë është që paktën për një periudhë të caktuar me një vjeçare, 2 apo 3, me qëllim të tranzicionit sa më mirë energjetik, mbrojtjes të ambientit, dekarbonizimit të vendit, t'jekum të dëshëm për shkak se konsumatori fundor do të paguajë një sistem solar më lirë. Me këtë rast i vjen që edhe kthimi i investimeve del më lirë. Jon duke shqyrtu, shpresojmë që në shumë të vazhdim edhe mund të ketë rezultat pozitiv që konsumatori i fundit njoftohet që për sisteme solare është jek të dëshë edhe pëse që do të rritet interesimi shumë a shumë. Kur jemi të bizneset kanë leveli shumë a tepër, për shak se qimi energjisë është me i lartë, dhe në anën tjetër, i bie që hapsira sa më e madhe të jetë e kulmit ose e konsumit energjisë, mundësia potencialisht për të kursy është më e madhe, shkaku që çmimi i për kilovat bie, për shkak të kapacitetit më të madh, dhe në këtë rast i bien që beneficionet e biznesit janë të jashtëzakonshme. Kem klient që për mos përmend emrin, kem klient në Republikën e Kosovës që kemi implementuar që i ka te i kalu parashikimit të prodhimit 110%. Dhe më thonë, kem mbi 10-15% kasaj që është parapa që të prodhohet ka te i kalu prodhimin, si rezultat i kualitetit shërbimeve që i kemi ofru, si rezultat i masave që i kemi implementu, edhe si rezultat i mundësis të kursimit të energjisë elektrike dhe klientin jashtëzakonisht të nashon. Gastroenterologu Visar Zekaj tashmë edhe në Prishtinë. Shërbime specialistike, internistike dhe gastroenterologike. Ultra-Z. Endoskopi. Gastroskopi. Kolonoskopi. Dhe shërbime fizioterapeutike me aparaturën më moderne. Të gjitha këto i gjeni në Jora Med në Prishtinë. Për ndru pak temen të këmua beti, si që ndronë interesimi i trive, apo inxenierve, apo kuadrëve, si që ndronë këtë faktorët e kjua, kemi sfida në tërhegin, apo në ofrimin e shërbime, apo interesimin e trive për qenë pjesë e lenit, apo për të bashku si kuadrët cilat ju ndimojnë në zbatimin e kësaj këti fushëve primi. Shumë bëllje mirë. Është shumë e vërtet që shkolla dhe universitetin përgjësi ka pas mangësit e veta për të kriju gjenerata të reja të inxinjerve, sidomos të fushës tonë, që ja mundësojnë trive për të pa një perspektivë qoftë të angazhimit në kompani si kompania jonë, qoftë në krijimin e start-upeve të reja, bizneseve të reja, në fushën e tillë ose në fushën e mekatronikës apo instalimeve elektrike,
Po, për kundër kësaj, edhe në këtë aspekt, kompania jonë ka bërë shumës që qoftë përmes bashkëpunimit me shkolla profesionale, qoftë përmes bashkëpunimit me akademi, të ndihmoj në këto procese me qëllim vetësimit më të madh të trive që të ndjekun drejtime profesionale në fushën e elektroenergjetikës, duke ju ofru mundësi të praktikës, ju kemi ofru mundësi të mbështetjes në aspektin e punësimit, dhe ju kemi ofru mundësi të trajnimeve pas punësimit edhe para punësimit. Ajo që kemë bona ka qenë që kemë sakrifikuar dhe prejones në aspektin financiar, po dhe në aspektin kohor, që këto resursu humane që dalin për universiteti të para përgatitin fillimisht me trajnimet adekuate, që kur të vinë të këni në kompani, të jenë më të përgatitur edhe të balafaqohen me sfidat që janë dalojnë shumë prej universitetit, për asaj që mësohet në shkollë, dhe kjo ka bërë që një numëri madhë studentat të kenë interes për të bashkan gjitë kompaninë tonë, përshka këse shohin një kompaninë cila me bagaj 30 vjeqarë, me një profesionalizëm edhe me një qasje shumë proaktive në teren. Dhe kjo neve na gëzon shumë këtë fakt se kemi informacioni që është rritë numëri studentat, kemi informacioni që është rritë numëri i të interesumve për të kry drejtime në shkolla profesionale në fushën e elektroenergjetikës, elektronikës, mekatronikës, përshkak se vendi ka nevojë shumë për resurset tila humane, dhe jemi në bashkëpunim edhe Ministrinë e Arsimit, edhe me Akademi Universitetin që të bëjmë të shumës që fatmirësisht nga një fundet është që është reakreditu Departamenti i Energjisë në kodër të UPS, dhe kjo nga gëzën fakti që do të kemë shtesë inxinjer të ri, po përveç kësaj, për kundër asaj që ne kemë dëshirë që të mbajmë një pjesë të studentëve të elitarë në kodër të kompanisë tonë, kemi inkurajuar çdo herë që studentët e tjerë apo inxinjer të tjerë, qoftë senior, që të krijojnë edhe kompani tjera. Dhe nga kjo kompani, jenë kriju disa kompani tjera në dreng që sot operojnë, apo jenë inxinjerë sukses shumë edhe jashtë vendet. Dhe kjo na bërë mundi mirë që kemë kontribu në komunitet, jo vetëm në aspektin financiar ose zhvillimit të branshën kompanisë, po edhe në komunitet. Së fundi, kemë qenë pjesë dhe shumë organizatave tjera që kemë dhënë kontribut për zhvillimin e projektin në fushën e resurse humane. Tash së fundi jemi duke punu edhe në pjesën e projektit të UNICEF-it për trajnimin ose punësimin e 10.000 trinjve që do të ndodhen në vitet e ardhshme. Për fund, cilat janë ato këshillat për institucionet, kompanit, individet që të zbatojnë praktikat tila apo të përafrohen me këtë të armën e punës në aspektin e përdorimit teknologjive eko apo efisiente të tjera? Për të implementu sa më tepër masat e rujtjes të energjisë, kursimit të energjisë, zhvillimit projekteve në fushën e energjive të përgatitshme, për të mbrojtur ambientin, për të plotësu edhe shumë direktiva tjera që dalin edhe nga Kombët e Bashkuara, pastaj mekanizma tjerë që promovojnë zhvillimin e qëndrueshëm ekonomik, shteti duhet të krijojë mekanizma mbështetës që ne i kemë dhënë edhe si kompani, po edhe si komiteti i biznesit, kemë dhënë rekomandime konkrete që duke fillu si që thash më herët nga heqja të vëshës për bizneset, cilat dojnë, për familje më falë, që dojnë të implementojnë sisteme solare. Pastaj, pavarësisht që ne nuk mire me pjesën e, në metalisht në pjesën e shqitjes të automjeteve elektrike, kem propozu dhe kem rekomandu që për një ambient ma të pasta tjeket akciza për automjete elektrike, tjeket të vëshëja për një pjesë të automjeteve të vogla që të promovohet pjesë e transportit, se dhe kjo është komponente e energjisë shumë e rëndësishme, edhe e mbrojtjes të ambientit. Pastaj të krijohet kodi ndërtimit. Kodi ndërtimit ja mundëson bizneseve edhe familjeve që me kod respektojnë masat e rujtjes të energjisë dhe të eficiencës të energjisë. Me që rast, ne do të kishim ma pak konsum të energjisë për ngroje, ku gjatë dimrit e kemi problemi kryesor, për shkak se 48% shkon në ngroje të energjisë. Për shtatë dhe kemë pas probleme në import, edhe kemë harxhuar shumë para, shoku që jemi ngrohtë me energji elektrike, që nuk o praktikë mirë. Kështu që këto përmes të mekanizmave ose përmes krijimit të fondit,
konkret që i kemi propozu. Mos përmeni tash me shifra se sjen detalje të rëndësishme. Kemi propozu që përmes fondit për eficiencë dhe energji të përtejshme ti mundësohet bizneset që një përqindje caktume të fondit investit që ata planifikojnë të bëjnë në eficiencë të energjisë, në energji të përtejshme, apo rrugjës të energjisë të mbështeten me qëllim që ata të nxisin investimet në këtë fushë. Edhe pastaj si komunitet, ne edhe ashtu jemi vend i vogël, mund të bëjmë shumë gjëra të mira, nëse arrijmë që me e sinkronizojmë kërkesat mes biznesit edhe qeverisë. Gjithsesi, faleminderit shumë për kohën dhe ju dëshirojmë suksese në vazhdim. Shumë faleminderit, ishte kënaqësi. Të nderuar shikues, kaq ishte për emisionin Biznesi për të kuptuar. Shpresojmë që ju japëm shumë shembuj të mirë krahasues dhe praktika të mira të cilat jo vetëm bizneset, por edhe individët mund të kontribuojnë duke përdorur energjinë alternative si opcion për ekonominë familjare dhe pse jo edhe biznesin. Deri në emisionin e radhës, miru pafshim.